Trikumbetari kukullave bën 70 vjeç. 6 dhjetorin e vitit 1950 atë plejadë aktorësh, skenografësh, kostumografësh dhe regjizorësh që kanë bërë emrin e këtij institucioni në godinën e ndërtuar në vitin 1925 fillimisht si selia e parë e parlamentit shqiptar e më pas si teatr kukullash, e kujtojnë në këtë periudhë të vështirë pandemia artistët që çdo ditë vazhdojnë t'u japin jetë kukullave për të edukuar spektatorët më të çiltër, fëmijët. Portretet e pionerëve artistë si Zia Grapshi, Xhavit Xhepa, Xhavit Sallaku, Lorenc Pepa, Mirketa Çobani, Zef Kurti, Eva Plumbi, Milpomeni Çobani, Bakije Baboçi, Sheguse Bebeti, të cilat kanë interpretuar Pinokun, Për Bardhën, Ujkun, Trimin, Gjergjele Zalin, Kokashtën, Bardhoshen, apo edhe Zanat, do të jenë pjesë e kujtimeve më të ëmbla të fëmijëve që kanë duar trokitur artin që është bërë në këtë institucion. 70 vjetë institucioni që ju keni lidhur jetën tuaj me të. Si ndiheni sot? Jam shumë e gëzuar që isha pjesë e këtij 70 vjetori, dhe sigurisht në çdo ditëlindje njerëzit gëzojnë, festojnë dhe urojnë që të bëhet 100 vjeç teatri i kukullave. Sigurisht jam lirë gjithmonë shumë mirë. Fëmijët jam në ata që t'japin energji shumë pozitive. Duke punuar me fëmijët ngelesh edhe pak fëmijë brenda vetes. Nga ndonjëherë bile ndoshta sillesh edhe si fëmijë sepse je ndikuar gjatë gjithë jetës nga ata. Dhe sinqerisht sot ndihem vërtet shumë e gëzuar që edhe pse në kohë pandemie më vjen keq që kjo sallë dhe këto karrike janë bosh, kur normalisht këtu teatri në këtë fest do gëngëzhonte nga zërat e fëmijëve, nga busqeshjet e tyre, duartrokitjet, gjë që të gjithë artistëve besoj u mungon shumë, sigurisht edhe mua më mungon shumë. Është vërtet bukur të festosh, aq më tepër kur jeta na është bërë kaq e trishtuar dhe na ka ndryshuar rëndësisht, të cilën mendoj që o Zot t'i vi fundi sa më shpejt dhe t'i rikthemi normalitetit. Si ka ndryshuar jeta juaj përballë fëmijëve, sepse t'u japësh jetë personazheve të kukullave normalisht nuk është fort e lehtë. Dhe sot juve u identifikojnë fëmijët me role të ndryshme gjatë momenteve që ju takojnë. Është e vërtet kur vjen dhe fillon punë si aktore në teatrin e kukullave, nuk e ke idenë se çfarë do të ndodhë me ty dhe me jetën tënde këtu. Sigurisht të interpretosh me kukullë është shumë e vështirë, pasi një gjë amorfe, siç është kukulla, duhet i japësh shpirtin tënd, zërin tënd, lëvizjet e tua, ta bësh atë të gjallë dhe aq më tepër ta bësh atraktive ndaj fëmijëve. Kjo më ka bërë që shpesh herë të studioj shumë karakteret e fëmijëve, po të shoh shumë dokumentare kafshësh, të lexoj shumë sepse janë gjëra të cilat ti duhet ti përshtatësh në bazë të karakterit që ke, dhe si që lumtohet edhe në artin dramatik ku aktori do të ndërtojë një personazh, ashtu lumtohet edhe në teatrin e kukullave. Gjithashtu duhet shofësh shumë teknikat e kukullave, ti studiosh si lëvizin, si ecën një kukull, si qesh ajo, si reagon, si trombet. Janë gjëra shumë specifike të cilat sigurisht i fiton edhe me kalimin e viteve, duke i mësuar pak nga pak. Unë jam përpjekur shumë që nga artistët e vjetër që kam gjetur në këtë institucion, të vjedh nga pak mjeshtrinë e kukullës. Edhe pse më kanë qëndruar shumë pranë, më kanë mësuar, më kanë drejtuar se si mund të interpretoj, jam përpjekur dhe vetë me syrin tim të kap. Bile ja u them dhe artistëve të rinj sot, jo çdo gjë ta mëson regjizori, apo jo çdo gjë e mëson nga një partner i vjetër. Duhet edhe vetë të shikosh, të ulumtosh, të ndjekësh, që ti jesh i Zotit ta lëvizësh sa më bukur dhe t'i japësh sa më shumë jetë. Jeta ime ka ndryshuar komplet, sepse në momentin që shkova në Institutin e Lartë të Arteve dhe doja të bëhesha aktore, kisha ëndra të tjera, mendoja që do isha një aktore në teatrin popullor, sot teatri kombëtar, edhe pse unë kam për stazhi 9 muaj atje, do lozja filma, do kishe një rrjedh tjetër, do me thënë si çdo student që mbaron. Dhe momenti që erdha këtu ishte një papritur, as pak e këndshme, e para e kisha me frikë, se nuk e njeha fare këtë zhanër edhe këtë institucion, edhe dyta e kisha pa qef, që ti jemi sinqertë, doja tjetër gjë ndëroja dhe tjetër gjë më serviri jeta. Por sot jam shumë e lumtur që kam qenë vërtet fatlume që kam punuar në këtë institucion, sepse jo vetëm që kam pas një karierë shumë të bukur,
por është një profil arti që të mbush shpirtin. Un jam dhe shumë mirë, kam bërë role shumë bukra, kam marrë shumë duartrokitje dhe përqafime nga fëmijët, duartrokitje të sinqerta, që nuk ndodh në zhanret e tjera të artit, fëmija është shumë i sinqert, fëmija është ai që kur të pëlqen, të përqafon, të sjell lule, të bën foto me ty, ka dëshirë të marri personazhin tënd në dorë, ta interpretoj, të imitoj. Edhe kur nuk e pëlqen, nuk ka nevojë fare, nuk bën asnjë lloj hipokrizie për hir të edukatës që po, ishte bukur apo ishte. Po ngrihet nga salla, ikon e leç faqen përgjys dhe është një mënyrë proteste shumë e sinqert që të vë të mendohesh dhe të vë në pozita që ti duhet punosh më fort dhe më mirë. Dhe cilët janë ata shembuj për të cilëve ju keni marrë, keni mësuar dhe nëse do të ishin apo edhe nëse vazhdojnë të jetojnë ende, do t'ju thoshit faleminderit. Xhavit Çepën, i ndjeri, nuk jeton, edhe pse kam punuar pak vite me Xhavitin, a i ka qenë një nga aktorët që më mësoj kuklën dhe që insiston të shumë fort që unë të bëhesha një mjeshtre e mire kuklës. Dhe e kam falendëruar pa funësisht gjatë gjithë jetës time, po e falendëruar edhe sot, në këtë 70 vjetorë, dhe shpresoj shumë që kështu si që ne falenderojmë artistët e vjetër, edhe të rinjtë të din të falenderojnë brezat që i kanë mësuar. Dhe një mesaj për të gjithë fëmijët që do t'i rikthehen sërish të teatrit mbas pandemisë? Asa, shumë do uroja që kjo ditë ishte që nesër. Fëmijët nuk kam nevojë t'u japun mesazhe sepse dashurojnë teatrin, ata e duan. Fakti që salla jonë është gjithkohës plot, fakti që çdo të shtunë të diel nuk gjen bileta, duhet i prenotosh përpara sepse mbarojnë, tregon që teatri është shumë i dashur për ta. Unë fëmijëve do të jap një mesazh që të lexojnë sa më shumë prralla, tregime, libra, sepse ashtu do të pasurojnë vetë kulturën e tyre, por edhe ta ndjekin shumë teatrin. Teatri është magji, të ngop shpirtërisht. Dhe uroj shumë që fëmijët në përvjetoret e tjera të jenë prezent. Vjetë. Pra kjo histori nuk fillon sot. Kjo histori ka filluar 70 vjetë më përpara dhe kam filluar pikrish këta njerës, një pjesë të cilve neve i shofim në për foto. Mua më vjen keq që nuk ekziston material filmik për këta njerës, për këta herojnë do të toja, sepse të bësh teatr për fëmi, teatr kuklash, po, është më e vështirë se sa teatri i madh, teatri kombëtar që quhet sot. Do të hysh në botën në psikologjinë, në mendimet, në ndjenjat e fëmijës, që është qenia më e pafajshme. Por do të hysh brenda tyre, duhet t'i prekësh në dela. Cilat nga pionerët do të na veçonit? Nuk mundem. Po që kanë lënë dhe gjurëm nga shfaqjet e para që ju keni parë? Që ndoshta i përket të dy brezave, Pleurat Armiri, Zia Grapshi, i pari artisti merituar në këtë institucion. Shikoni se çfarë punë është bërë, sa që në këtë teatr, që hamër teatr, fëmijësh, në një farë kuptimi, a i arriti të marë artisti merituar, Xhavit Çepa. Nuk mund të harrohet, Bakije Bapogjik, mos më fusin gjuna, sepse vërtet do të harroj emra që e ngritën dhe e themeluan. Unë do të them që ky 70 vjetor nuk është i joni, është i këtyre dhe i mi mirave, qindra mirave ndoshta fëmijëve që kanë ardhur këtu dhe na kanë ndjekur. Teatri i kukullave nuk është thjesht vetëm për të harkëtuar. Teatri i kukullave si mision të parë për mendimin tim dhe çdo art tjetër duhet të ketë edukimin. Dhe ky institucion e ka bërë më së miri këtë gjë. Megjithatë ka fillesa. Do doja të dimim si kanë qenë fillesat tuaja, duke qenë se i rritur fëmi artisti, i rritur me teatrin e të rriturve, i rritur me kinematografin, por si kanë qenë fillesat këtu? Erdha me mendimin që po, do ta bëj dhe do ta kem më të lehtë sepse kam një, ta quaj një përvojë, një stazh, një çfarë të themi tani. E kam ndier vetëm më keq se kushto. E kam ndier vetëm më keq se kushto. Sepse është vërtet shumë e vështirë, jo vetëm nga ana fizike që do të rish 30 minuta ndoshta edhe më shumë me dorën lartë dhe të tërë kolegët e vjetër
kam patur probleme me shpatulla profesionale, por është ajo që tash do të depërtosh brenda fëmijës, në çdo qelizë të tyre. Si ka ndryshuar përpara viteve 90 dhe pas viteve 90 teatri kukullave dhe vëmendja ndaj tij? Ky teatr kaq ka qenë. Ndoshta ka patur hapësira një çik më shumë në një gjë tjetër, po si kapacitet plus minus ky ka qenë. Teatri I kukullave si në vitet kur kam ardhur unë vetë dhe megjithëse isha dikush I gjatë dhe me që mund të hyja edhe pa bilete, ishte respekt I madhe, I nuk ishte puna e 500 darë që ti, jo. Për ishte kjo që vetë ju, fëmije e sapi. Pra, si atëhere, edhe sot, sala është gjithmonë plot, me përjashtim të kësaj periude, të kësaj pandemie njëzore. Që jemi të detyruar të krijojmë, të adoptojmë kushtet e mundësira për të vajtur ke fëmija. Është për të qeshur e bukur nga një ranë, për është edhe për të ardhur kesh. Të vishë të shofër salëm, mund të thuash është 50 me 50, për të mostën 60 me 20, pra më shumë vind të rritur se sa vind të dy prindri me një fëmi, për lorja vëndin fëmijës. Unë fëmive do t'i thoja, e janë I në teatr, mos e lini teatrin e kukullave. Jo, se do ngelimi ne pa buk, pa puni, jo. Ejani të edukoheni dhe të argëtoheni. Është vërtet një punë e madhe heroike që po bëhet, sidomos në kushtet e tanishme, absolutisht, por teatri I kukullave e ka treguar vetën e tij. E ka krijuar vendin e tij dhe mbi të gjitha emrin e tij. Unë të gjithë kolegëve do t'i uroja gëzuar 100 vjetorin, 70-ta iku. Mirë se keni ardhur, o fëmijë. Mirë se keni ardhur sot në teatr. Unë jam Teta Florinda. Florinda Mazreku, që kam 21 vite këtu në teatr. Më bëhet qefi që sot ju keni ardhur në këtë skenë, në këtë sallë, për të festuar bashkë me ne 70 vjetorin e teatrit. Sot teatri, ju të rritur që keni kaluar vite e vite këtu në teatr, dhe ju fëmi të kësaj kohë të vështirë, mirë se keni ardhur për të festuar ditëlindjen e teatrit. Oh, e di pse e thash këtë? E thash këtë se sot desha që kjo sallë të ishte plot e përplot. Dhe unë mendoj që në këtë sallë sot do kishte shumë të rritur që kanë kaluar breza e breza në për të parë këtë të teatr të magjishëm, ku këtu ato ëndërrojnë dhe ruajnë brenda vetes së tyre të gjithë personazhet që kemi luajtur. Çfarë mesazhesh kanë marrë? Unë kudo ndodhem në memorien e tyre dhe kur kaloj rrugës, unë gjithmonë e jam teta e teatrit kukullave dhe ato nuk më thrasin me emrin e vërtet, po më thrasin me emrat e personazheve. Borbarda, Kacamisri, Banania, to interpretoj diçka nga Banania, keni dëshirë? Su, që kam veshë dhe si banania sot. Më quen banane, më quen banane, kam emocione, më ndjeni. Më quen banane, më quen banane, kam emocione, më ndjeni. Më shumë rritem jashtë shtetit, por dhe në Saran më gjeni. Më shumë rritem jashtë shtetit, dhe në Saran dhe më gjeni. Unë jam shumë elegante, jam edhe simpatike, për të bërë mbretëresh, erda unë prej Afrike, o fëmi, mbretëresh mua më vini, o fëmi, juve vetë do të shini, o fëmi, mbretëresh mua më vini, o samirë do të silem, juve vetë do të shini. 21 vite në këtë 70 vjetor të teatrit, është një fest për juve që keni punuar me brezat tërë, si ndjeni? O, si ndjem,
ndjehem sikur se rastësisht unë gjithmonë sa herë ka për vjetor teatri dhe unë kam një për vjetor. Edhe unë sapo kam mbushur 65 vite dhe më bëhet qefi se kemi pas një dikur kemi pas vënë një pjesë dy gëzime në një ditë. Edhe disi është kemi dy gëzime, dhe ditëlindjen e teatrit dhe ditëlindjen e Teta Florindës që të gjithë më urojnë për ditëlindje. Biles unë kur ndodhesha këtu në teatr sa herë që kisha ditëlindjen, këtu më ftonin në skenë dhe së bashku të gjithë kalamajt më këndonin këngën e ditëlindjes, shumë urime për ty, shumë urime për Teta Florindën, shumë urime për aktorën që e duam shumë. O, Zot i madh, sa emocion që kam, kjo skenë ka qenë shtëpia ime, unë jam rritur këtu, kam ardhur e vogël fare, dhe mund të them impresionet e mia të para kur kam ardhur në 74. Këtu poshtë gjithmonë punoj me grop, se atëherë ka qenë vetëm gropa që punoj me kukla me tela. Dhe këtu ndodheshin të ajo gropa që luanin, po bënin prova aktorët, ishin aktorët që kishin krijuar teatrin, ishin aktorë të vërtet, dhe e them me gjithë shpirt, aktorët e vërtet, që unë mora edukatën e atyre, mora vullnetin e atyre. Edhe vi për të prezentuar, se më kishin caktuar, në bas teatrit popullor që kam qënë aty, vi dhe prezentojem, do prezentojsha që do fillonja punën. Dhe më thret regjizorja e madhja Latjetora, që është një regjizore nga, do me thonë, ajo u specializuar dhe jashtë, dhe më thret, ishte ullur këtu se regjizorja ullej këtu për të kontakt me aktorët. E në thotë, hajde, hajde, se unë shumë e emocionuar, unë fëmi 17 vjetë, 17 vjetë që gjysë më isha kur erda, me qorape të bardha, edhe kur erda unë gjitha këtu në skenë, tha mu, hajde, hajde, kur të gjithë aktorët ndaluan provat, dhe kur më panë mua e di qëfar ndodhi, unë i pashë kështu dhe thash, ua, po gjithë të bura dhe gratë thash unë lozin me kukla, se mentaliteti ashtu ishte në atë kohë, unë s'kisha parë teatr kuklash. Edhe thash unë çfarë bëjnë gjithë këto, dhe kur më panë mua ato, e panë që isha shumë emocionuar, një fëmijë vogël që loznja vetë me kukla, dhe ato më thënë mua, hajde, hajde, ua, po kush në pas ka ardhur sot, në pas ka ardhur një kukullë e vërtet, hajde këtu bashkë me në skenë, dhe unë zbrita, dhe që në ato momente unë ndjeva dashurinë atyre, moj po, edhe në shtëpi, edhe kur jam martuar, edhe në marrëdhëniet me njëri tjetrin, unë isha e pranishme kudo në çdo festë të tyre. Më kishin si fëmin e tyre, më kapshin nga dora dhe kur shkonin në turnera, dhe ja shteti. Do me thënë, ishim shumë të afruar, ishim si një familje që sot e më vërtetën nuk ndodhë kjo gjë. Aleksandër, je pasardhës si brezave të tërë që kanë ndërtuar, kanë vënë vullën e këti teatri dhe vazhdojnë që të ngjitesh në skenë me premiera të ndryshme. Si është, jesh aktor kukullash në ditët e sotme dhe qëfar është për të 70 vjetori i këti institucioni? 70 vjet vetëm nga numri dhe të që janë shumë vite dhe kanë shumë njësë kanë kontribuar në këtë teatr. Ti jesh aktor këtë teatri kukulla është një kënaqësi vete, pasi publiku është ndryshe, nuk është siç e mësuar zakonisht, po themi mosha e madhe, janë vetëm fëmijët e vegjël, edhe pse të shoqërohen nga prindërit, po kënaqësia më e madhe vjen nga ato. Sepse ne për ato po bëjmë shfaqjet apo mundojmë të japim ato mesazhet sa më të mira që ato në shpresën tonë të rritin sa më mirë nesër për shoqërinë. Po puna me artistët e një brezi tjetër, si ka qenë? Çfarë mëson dita ditës prej tyre? Po nga brezi vjetër mëson më thashë, mëson teknikën e kukullës, por mëson organizimin, mëson të jesh korrekt, pasi nga sistemi vjetër ato kanë qenë shumë fiksuar tek puna. Edhe mund kanë ndikuar shumë tek paktën tek mua personalisht, qoftë mënyra e aktrimit, qoftë thashë edhe teknikat e kukullës, se ka disa lloj kukullash të ndryshme që nuk është e thjeshtë të mësosh. Ti më pranë shfaqjet e fundit për cilët janë ato role që mund të veçosh? Unë kam bërë shumë shfaqje këtu të drejtën, por nga ato që më kam pëlqyer më shumë, që jam kënaqur më shumë është Aladini, pasi aty kam rolin e Xhindit dhe ajo është një shfaqje shumë festive, ka muzikë, ka kërcime, ka humor brenda që më pëlqen. Edhe aty nuk jam kënaqur gjithmonë, shikoja si një show më shumë se sa një shfaqje të mirëfill. Dhe së fundmi si shikon vimësinë tënde në këtë teatr? Si e shikoj, shpresoj të jem sa më gjatë dhe sa më shumë role. Hyra me shumë dëshirë, me shumë qef. Direkt sa u futa, isha në funksion të çdo gjëje. Punonim shumë, në atë kohë rekord, do me thonë, realizova gjitha të role, dhe me mbështetjen e
kolegëve që ishin më përpara se unë, kam gjetur gjithë mbështetje edhe nga ata. Gjatë punës që keni bërë, do të veçoni momente të veçanta, qoftë ato kulmore, por qoftë edhe emocionet marra nga fëmijët? Patjetër, kur ti realizon një personazh, ata vijnë të përqafojnë, duan të bëjnë foto me ty, thonë, hajde të bëjmë foto me mbretëreshën ose bëjmë foto me Zanën ose bëjmë foto me, më thonë, me personazhet e tyre të dashur pa diskutim. Edhe kur i pyet për shkakun, sepse ne shpesh i testojmë fëmijët, duam të dimë se ku jemi, për të realizuar një gjë sa më mirë që ata të kënaqen dhe i pyesim kush të pëlqeu më shumë, cili personazh. Pse të pëlqeu? Do të thonë, vazhdimisht testojmë fëmijët për të kuptuar se çfarë pëlqejnë realisht ata. Kontakti parë i imi si aktor me teatrin e kukullave ka qenë i rastësishëm. Don kam trokitur, kam bërë audicionin 2 vjet mbasi kam trokitur që kam kontaktuar, fitova dhe që atëherë më thënë të drejtë nuk jam. Kam ndryshuar qasja juaj nga ndaj kukullave, qoftë edhe në momentin që i merr fillimisht ndoshta as parë dhe vetëm si punë, pastaj me kalimin e kohës krijohet një farë lidhje në momentin që shikon reagimet e fëmijëve. Si ka ndikuar kjo pjesë? Them të drejtën, kur e kam kapur kukullën për herë të parë, më shumë jam marrë me idenë e të argëtuarit me kukullën. Më jam përpjekur gjithmonë gjithja të qelsin në çdo punë që kam bërë të gjithë qelsin e kënajsis apo të asaj që duhet të funksionoj. Dhe kukullën kur e kam marrë, kam thënë, është një kukull, është një lodër, përpiqem të argëtohem me atë. Jam argëtuar dhe duke mësuar në qitë kohë, që mësimin e kemi patur nga aktorët e vjetër dhe Gjerasin për t'i falendëruar që të gjithë që janë treguar komod me ne dhe na janë gjetur ku ne kemi pasur nevojë për kukullën, duke qenë se ishte diçka e re. Po thjesht duke u argëtuar me atë, kuptojnë që kukullën në radhë të parë është dhe qef dhe kënaqësi. Të jep një emocion komplet ndryshe nga ai që merr kur je aktor në teatr për të rritur. Impakti që krijon tek fëmijët është i jashtëzakonshëm. Kur shikojnë që fëmia, ose kur dëgjon që fëmia reagon ndaj batutave që ti thua si aktor, kuptoj që shfaqja ka funksionuar. Do të thonë nuk është thjesht një kukull me të cilën ti po argëtohesh dhe po loz, po është një personazh i cili ti jep jetë dhe përcjell një mesazh tek fëmijët. Unë jam rritur në këtë teatr, pasi dhe mamaja ime ka punuar një periud kohë këtu vita më përpara dhe e mbaj mend që në voglin tim me këtë teatr pasi vija këtu, shikoja shfaqje, vrapoja në korridoret e këtij teatri dhe për çudin tim mbas shumë vitesh vi dhe bëhem pjesë e këtij stafi të mrekullueshëm. Ky vit na gjeti me këtë pandemi kaq të vështirë, neve kemi qenë aktiv me sa i përket prallave edhe disa shfaqje dhe online edhe jashtë teatrit. Presojmë që do mbaroj shumë shpejt forcat e gjithëve dhe do rikthehemi fuqishëm në teatr. Kujtohet hera e parë që ke ardhur qoftë si spektatore, qoftë si artiste në këtë skenë? Unë kam lindur në Tiranë dhe në teatrin e kukullave për herë të parë kam ardhur shumë e vogël. Këtu ka qenë një traditë që ndaheshin pako të vitit 3 edhe unë kam kujtime shumë bukra. Sepse mbasi jepi një shfaqje, fëmijët merrnin pako të vitit 3. Duhet kem qenë diku 5 vjeç dhe që atëherë kam qenë gjithmonë prezente si spektatore teatrit kukullave. Atëherë teatri për ne ishte gjithçka, përveç prallave të gjysheve, dhe kemi marrë shumë emocione, shumë dashuri, dhe një nga arsyet që unë u bërë aktore ishte, sepse unë çdo mëngjes ditën e hënë, pasi kisha parë teatrin e kukullave, e imitoja për shokët e klasës të gjithë shfaqjen. Kjo ishte ajo shkëndija e parë, të themi, e dashurisë time me teatrin përgjithësi, me interpretimin, edhe kjo ka qenë një dashuri që unë nuk e kam harruar kurrë. Dhe a ka një mesazh për prindrit, për edhe fëmijët që do të vinë do t'ju duartrokasin pas pandemisë sërish? Neve na ka munguar shumë fëmijët dhe uroj që kjo pjesë të mbaroj shumë shpejt, të jenë sërish në sallë, të na duartrokasin, të na duan, të qeshin, të marrim atë emocionin që marrim nga fëmijët, sinqeritetin,
jo për të qenë për të thënë gjëra klishe, po është një pjesë që na mungon shumë dhe shpresojmë shumë që të jemi sërish bashkë.